Ce bună! Mulțumesc! E așa mai interesant, mă rog. O să cam doar ați... Jo! Kod në nga, shkëri. Ma tjetër shëmë të amor burin, më thënë, ha shpirti mi, kam zemë, më dhe. Zemë, zemë. Një zemë, ale ko ato tjera. Më i damë, këshyre vesh atë Vetëm silikonin ka metu me vajzë ty. Se vetëm silikonin ka metu. Kemi një problem. Aja për i fje? Se ha estudiat que no? Edhe pse i ka përdorë me u duket më mirë, sa mirë ja vjen, më mirë se ato tre. Ma pak po dallon çka jo, ja. Ha? Ma vjen ato sa silikona dhe kjo e nxeh, po çështo vetëm që është pak më vogël ajo që ti nxeh. Po ta është më zez diçka. Ma pak po dallon çka jo se ka bën Alexi sa të tjerë. Sa sot. Qështë bashkë qështë të kanë nëra me kësë janë? Po qështë të bingë dhe, ose janë të mi janë. Bjenë komplet me silikant, me të vejtë. Zdi a kam tjera, nuk e kam ide në heqë. Ja s'kam, kam të këtë, s'kam përshë. Sa mirë që të vinë, sot i vetë nëjtër. Jo, vëllaj me ato që i vetë, tamëm, s'ka shënë për tra aty. Patra lesh i kokë state. Unë i kum pas vote Murati. Unë i kësha bërë. Te Turku. Po, që u kam përputhe. Unë i kësha bërë. A beson për zotin e madhë, veç një kim, një kështu fije më karache, mi ka shkut vajsa motrë se vokla mesër. As një asë më karache. Te Murati? A dhe i kum majtë 6 mujë, ashtë. Sa i ke bote Murati? E kanë bërë. Ka bërë lirë, sa. Me të një opshë. 500 euro është më bërë. Ja, mu mi ka lanë njëra që si... 200 njëra mi ka ba komplet, mi ka në gjirosa dhe mi ka në gjithë, 150 fije. Une do të mi bëma të më përshtin qenë orë dhe të tërkit. Ajula. Po të dalë mërë, të qenë floket, po dola, të qenë floket ty dhe të... Une, abi! Abi! A të i bjenë vetëm mundimi. Vesh mundimi, një pishin e të kujtë. Gjithë për gjysë nëse i ki floket, vesh me të në gjithë. Pago. I bajt e tërkit, i bajnë shumë mirë. Këtë kontore që asaj dhe i kitu si shka njerë vazhë do të më shku mi bo flakë si këtë. Nëse pa që jetën e të famë shmet. Sa shkujtaj pasat që të... Shkujtaj pasat që të... Shkujtaj ka kretë këmë rej. Shkur da bigje jam në më. A kam zbëk që anë i për masë? Zbëk së nuk e, po ti du të më të pasru silikonin një, që të kam e kre silikonin ta. Flokët ka nëra, silikonit kam e të. Flokët ka nëra, flokët. Flokët e mija. Flokët e extension ka nëra, dhe kam e të vetëm silikonin të. A, kështë flokët e shumë nëra, dhe sa të dalë du të më shku vizit. Vizit lak. Pa e ozët mos më duke që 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 është të duke menu që mi bojnë, për që më duke silikonin kur se kësha menu.
Edhe sa cap kena? 93. 93. Zdy, po po mduke veç tu janë, se tjera s'po shë. Oh. Fyje! Ti mirë si i gryt qëto? Po do t'mi rrut, po se s'jan t'mi atë. Ta i këthena? Po në kur t'i jek, shkëtu t'i jek, tjera i parën, t'i nxet qëtu dhe do fije tjera dhe o kry mavi. Po po ke mërë me i të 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 zbajnë mavë, ma i shove që. Këshura, që do nuk ba, unë i kom shpi, shumë fije ka. Shta shumë nëse du me nxit i marë ato dhe i nxes, në gjysë për gjysë me nxesi me qmi. Këtu t'i riparoj? Nuk ja këthej, unë se i kom pagu ato. Pa në marë. Pas këtu një jetë mikësuj se kam vështë.